Genta Ismajli duket mjaft atraktive teksa pozon mbuluar me një shami pranë Ferrarit. Këngëtaria e njohur Genta Ismajli ka kohë që nuk ka sjellë për publikun ndonjë projekt të ri muzikor. Arsyeja e kësaj distance nga muzika është konkretisht fokusimi në jetën e saj private, pasi këtë vit është bërë nën për herë të parë me dy binjak. Si do të jetë? Ismajli vazhdon të jetë aktive në rrjetet e saj sociale përmes të cilave gjendet më afër fansave. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, Genta ka publikuar për ndjekësit e saj shumë fotografi ku duket të mjaft tërheqëse. Njëri prej tyre e pyet, këngëtarja e hitit Guximi pozoi për herë të parë për një veturë luksoze teksa kishte veshur një këmishë me katrore dhe kishte vendosur një shami në kokë. E shpejtë si Ferrari shkroi këngëtarja me origjinë nga Gjilani me mbishkrimin e këtyre fotografive, të tjera imazhe pa diskutim dukeshin mjaft të bukura.